Në fillim të vitit 2016 fillojnë punën për rikonstruksionin e rrugës kryesore që përshkon zonën e Sukthit dhe që e lidh atë me Bregdetin. Ndërkohë që do të hapim qendra sociale për njerëzit në nevojë e do të zhvillojmë bujqësinë e zonës. Këto kanë qenë angazhimet për mandatin tjetër që ka marrë kryebashkiaku Vangjush Dako, njëkohësisht edhe kandidati I Partisë Socialiste para banorëve të Sukthit. Brenda janar shkurtit të vitit arshëm, ne do të fillojmë punën për ndërtimin e rrugës nga autostrada deri në det. Pra gjithë aksi kryesor do të filloj nga puna në fillim të vitit në muajt janar shkurt. Do tjetë një rrugë me standarde. Po kështu, vazhdojmë te Dako, do t'japim mbështetje të fuqishme për fermerët e do të nxisim prodhimin bujqësor me sera, zhvillimin e vrashtarisë dhe të ullirit. Dhe u mendoj që në këtë zonë, kultura më e mirë janë perimet me sera. Por ne duhet t'japim mbështetje fermerëve të kësaj zone për të zhvilluar këtë lloj bujqësie.